Mirëmbrëma Xhiro me Syçin. Sonte do të flasim për opozitën. A përdhon më politik opozita sot në Shqipëri, apo është thjesht një opozit formale e cila mundohet të mbaj ato pozicione për të mbajtur përfitimet e tyre, por jo për të përdhuar politik dhe për ndryshuar politikën apo për zhvilluar demokracinë në Shqipëri që jemi ende shumë larg. Të ftuar sonte kemi Roland Bekon. Landi, mirë se ka ardhur. Mirë se vjeta, faleminderit për ftesën. Landi, ka kaq kohë që opozita shqiptare, ku edhe ju keni qenë pjesëtar i saj për një kohë gjatë, që sillet në një rreth vicioz dhe nuk prodhon politik, nuk ngjall besim, vetëm me një retorik tashmë të konsumuar dhe pa asnjë moral, sepse vetë këta njerëz që drejtojnë sot opozitën janë njerëz që kanë fakte, jo fakte, po do të them që janë në hetime për korrupsion, për këtë. Dhe jeta e tyre, pasuritë e tyre të dukshme, nuk po flasim për ato pa dukshme, nuk ngjallin, nuk kanë moral. Baza e një opozite është që ka një moral, plus që ka një alternativë, që ka një program, që ka gjë. Ku po shkojmë? Niveli... Se shumë njerëz thonë pse me opozitën? Po me opozitën do të bëjë se opozita është ajo që mund të trondis pozitën. Dhe pozita sot ka rënë në një luks që se ka pas askush të herë. Niveli i demokracisë opozitës tregon dhe nivelin e demokracisë së një vendi. Prandaj pyetja që shtrohet pse me opozitën, mendoj që është një pyetje gabuar dhe është një pyetje që mendoj se përgjigjen e gjen tek duhet përmirësuar qeverisja që të përmirësohet opozita. Jo. Duhet të jetë opozita ajo e cila duhet ta mbajë në tonus, në tension të vazhdueshëm qeverinë dhe detyrimisht e bën qeverinë që të përmirësohet. Ose kur ajo është tërësisht e paaftë, e pa orientuar të gabojë edhe më shumë. Dhe kur gabon edhe më shumë qeveria, përfiton natyrisht opozita. Por opozita përfiton, flasim gjithmonë në nivelin teorik, kur opozita perceptohet si alternativë në sytë e publikut ose të votuesit. Në rastin konkret në Shqipëri, opozita e sotme nuk përmbush asnjë nga këto kushte. Nuk përmbush kushtet jo se ja ka fajin Edi Rama. Edi Rama patjetër që ka faj dhe është ai që është në lupën e opinionit publik, të faktorit ndërkombëtar, të medjave, është në debatet forta me drejtësinë shqiptare, sepse natyrisht drejtësia i ka, për shkak të korrupsionit që është bërë në këto vite, drejtësia e ka goditur qeverinë në burimet e saj, në kapacitetet e saj politike, njerëzore të tjera, duke një pjesë të mirë të tyre duke ja futur edhe në burg, të tjerë janë hetime, e kështu me radhë. Pra, duke qenë se opozita është në këtë gjendje, edhe qeverisja është në këtë gjendje. Pse do të thuash? Unë kam, ta bëjmë më konkrete, unë kam aty tek pallati im disa socialistë që kanë qenë aktiv në forumet e Partisë Socialiste, kanë qenë dhe janë aktiv. Tani realisht janë më pak aktiv se çka kanë në të shkuarën. Edhe një ditë, po si me humor, po tha një gjë shumë të vërtetë. Më thanë mua, ore, po ju të opozitës, ku jeni o burr, thatë, rriteni pak atë tonusin që thamë në fillim, do të thënë, bëhuni pak prezent, bëhuni faktor, tha se u defaktorizuam dhe ne të tjerët. Shikoj pak lidhjen tani, pse u defaktorizuan socialistët? Sepse Edi Rama, kur nuk ka opozita aty, kur them Edi Rama, gjithë kupola, gjithë hierarkia e Partisë Socialiste, nuk ka nevojë as për këtë drejtuesin lokal të Partisë Socialiste, sepse tek e fundit ai ka Sali Berishën atje, mjafton të nxjerrësh në posterat elektorale fytyrën e Sali Berishës, të Ilir Metës apo të politikës së vjetër dhe në rregull. Dhe realisht kështu Rama kështu e ka bërë. Në 2-3 palë zgjedhjet kanë nxjerr portretet e këtyre dhe ka fituar zgjedhjet, duke u thënë, ore, vërtet unë jam e keqja për ju. Por doni mua apo doni këta, të kthehen këta të vjetrit. Do të thënë, shqiptarët midis të keqjes së madhe, të keqjes vogël sipas tyre, keqja më vogël për ta është Edi Rama. Tani
ne nuk mund të thellojmë në këtë emision të themi të bëjmë një bilanc, është realisht e keqja më e vogël Edi Rama, por realisht e keqja më e madhe Sali Berisha. Sepse nuk na intereson kjo gjë. Pse? Sepse midis të dy të këqijeve realisht dhe objektivisht asnjëra nga këto të këqija nuk duhet zgjidhet, sepse edhe kur është e vogël si e keqe, kur vjen në pushtet bëhet e keqe madhe. Prandaj dhe kërkesa ndaj opozitës që ajo të përmirësohet rritet gjithmonë në opinionin publik, dhe kjo tregon që ne pas kemi një opinion publik të shëndosh. Sepse ka pretendime të larta. Dhe në teoritë politike thuhet që kur dy forcat politike që dominojnë skenën politike të vendit janë do të thënë vërtiten tek perimetri, do të thënë brenda unazës së keqes në gjykim dhe në perceptim, atëherë zgjidhet status quo-ja. Prandaj dhe shqiptarët midis dy të këqijave, të një opozite që e ka votuar një herë kundër në 2013, sepse për shkak të korrupsionit, dhe kjo opozitë me kokëfortësi, me të njëjtat personazhe, me të njëjtat figura, me të njëjtën filozofi, me të njëjtën langazh politik, me të njëjtat zakone tarbjete, si thon shqiptarët, kërkon të kthehet në pushtet, të imponojë shqiptarëve që ja dhanë një kartonin në kujt në 2013, natyrisht ata zgjedhin status quo-n. Status quo-ja është Edi Rama. Okej. Atëherë, kjo është fare e qartë që thatë ju. Opozita e kupton shumë mirë, por përse opozita vazhdon të sillet në këtë rreth vicioz dhe nuk ndryshon forcë për të ndryshuar. Se këtë po shkojnë humje më shumë dhe do shkojnë humje prapë, të garantojnë. Unë personalisht kam pasur komunikim me disa nga drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike, përjashto Berishën. Pastaj gjithë tjerët po duash që të kalojnë në mendje llogaritë që kam komunikuar me ta, dhe i kam pyetur pse nuk ndryshoni. Nuk e kuptoni ju që nuk do ndryshoj populli për ju. Populli janë mira, janë miliona shqiptarë, si brenda dhe jashtë vendit, të cilët tashmë kanë drejtin e votës. Atëherë ndryshoni ju, se kjo duhet një parti politike kështu është, do të thënë ndryshon ajo. Ndryshojnë edhe personazhet, do të thënë. Ju doni të qëndroni të njëjtët, po ndryshoni, më jepni një sinjal që keni ndryshuar, keni kuptuar diçka nga çka ka ndodhur në të shkuarën, pse s'ju kanë dashur shqiptarët, pse nuk ju duan shqiptarët. Dhe më mirë vrej me një armë dhe goditi vrej ta pranojnë, se sa të thuash që ndryshoni. E kanë problem të madh të ndryshosh. Në moment që ti u thua që ndryshoni, ata thonë ti je i Ramës. Pse ti bën lojën e Ramës? Pse nuk ndryshojnë? Sepse e para dhe pse duan këtë gjendje? Nëse si opozit, apo për të ruajtur edhe ato statuon e tyre, fitimet e tyre, mos ma diq përgjigjen. Sepse nuk ndryshon, por nuk ndryshon sepse varet për çka ka ardhur ai në krye të partisë. Sepse prapë dhe i kthemi teorisë politike. Në teorinë politike, një parti politike është aty me qëllimin për të synuar pushtetin dhe nëpërmjet pushtetit të bëj konkret programin e tij që në zgjedhjet elektorale i ka prezantuar opinionit publik. Me sa duket Sali Berisha, që e di shumë mirë këtë gjë, sepse është era e tretë që do të vi në pushtet, 2 herët e para e ka provuar. Në 2005 ndryshoi. Do të thënë nga viti 2000 deri në 2005 Sali Berisha e kuroi veten e tij, në kuptimin edhe të imazhit, edhe të fjalorit. E kuroi apo degradoi pozita? Ja ta them. Jo, është tjetër aspekt ajo. Po flasim për këtë gjë përket. Unë kam qenë brenda dhe më lart ta them, pastaj më ndryj. Po, dakor. Të flas për pjesën që kemi parasysh ne në vitin 2000 bëm disa ndryshime në Partinë Demokratike. Unë kam qenë antar i kryesisë në atë periudhë, 2001-2005. Erdhi Ngjela, Spartak Ngjela, avokati, i cili ishte sekretar i marrëdhënieve me publikun. Ngjela filloi të përmirësonte të gjitha marrëdhëniet me mediat, sepse ka qenë në një marrëdhënie katastrofale Sali Berisha me mediat. Nuk shkonte do të thënë, nëse shikonte një lajm, qofte një lajm i zakonshëm, por nuk i pëlqente Sali Berishës, braktiste median. Nuk shkonte te media, dhe shpallte median armik. Do të thënë, ishte në mentalitetin komunist, o me mua o kundër meje, po isha kundër meje me kundërshtarin tim edhe je armiku im. Edhe nuk shkonte tek Lani, tek TV-ja që në atë periudhë, tek televizionet Top Channel kush përdorte kryesisht vetëm shijakun, shijak televizion. Tani në këtë periudhë
filluan këto lloj ndryshime. Domethënë ngjela u mor me kurrimin e imazhit të Berishës. Dhe vetë Berisha filloi të bënte përpjekje për të ndryshuar, të paktën vizualisht apo edhe në ligjërim politik. Filloi të Besim Mustafaj mori përsipër vendosjen e marrëdhënieve ose hapjen e Partisë Demokratike në raport me ndërkombëtarët, sepse Berisha ishte bunkerizuar. Dhe kam parasysh një fjalim të tij në vitin 2000, ishin zgjedhje lokale. Kam mbajtur te Salla Dea në Pallatin e Kulturës, me të zgjedhur vendor dhe kryetarët e degëve. Berisha ka thënë që amerikanët mund të bëjnë zgjedhje ku duan në të gjithë vendet e botës, po duan edhe në Mars e në Hënë. Por zgjedhje në Shqipëri të lira dhe ndeshme nuk bëjnë dot, sepse Partia Demokratike sipas Berishës kishte vetëm një komisioner në 6 komisioner në qendrat e votimit. Dhe dy të tjerët që i takonin opozitës, pra që të bëj 3 diku dhe 4 diku, ja kishin dhënë Sabri Godos me Partinë Republikane dhe Ballit Kombëtar, ku Berisha kishte marrëdhënie të vendosura me ata, marrëdhënie konfliktuale. Ne nuk i konsideronte të opozitës ata. Opozitë konsideronte vetëm Partinë Demokratike. Dhe në këto kushte kishte në një armiqësi shumë të madhe me ambasadën amerikane këtu, me OSB-n edhe me gjithë faktorin ndërkombëtar. Ishte tërësisht izoluar, kemi parasysh që vinte nga 97-a. Dhe në këtë periudhë, domethënë ndryrën figura si Besim Mustafaj, Pjetër Arnori e tjerë dhe e zbutën në një farë mënyrë Berishën. Dhe Berisha filloi të hapej, domethënë edhe me të huaj, të pranonte në zyrë, të takonte e tjerë dhe amerikanët filluan ta pranonin më vonë. Kam parasysh që kanë ardhur grupe të caktuara nga Washingtoni dhe kanë takuar në zyrë. Dhe e fundit ishte që Berisha kishte një kartë fort morale në 2005-ën. Ende në perceptimin e njerëzve, pavarësisht se ndodhen firmat piramidale dhe humbën paratë e shqiptarëve, Berisha vazhdonte të kishte imazhin e një njeriu të ndershëm, i varfër, i pa korruptuar, vazhdonte të banonte ende në pallatin e tij të vjetër, apartamentin e vjetër, edhe duam shkonte kjo dhe prandaj Berisha luajti me kartën e duarve të pastra në 2005-ën, bëri atë hapjen, domethënë që megjithëse kishte të pastra. Koha pasaj është tjetër gjë, koha është doktori më i mirë. Ai shoron të gjitha, domethënë. Dhe bëri atë hapjen tjetër bashkimin me të gjitha figurat që ishin larguar. Pastaj vim të argumenti juaj që qeverisja socialiste ishte degraduar, kishte një korrupsion masiv. Nano ishte hedonisti pozitiv, por që nuk e administronte pushtetin siç duhej, të bënte rolin e kryeministrit dhe ke shkuar në një degradim. Ndoshta le të themi brezja atyre intelektualëve si të Majdet Djath kishin konceptin se një mandat është pak dhe 2 mandate janë shumë. Dhe po të vish tek mandati 3 do të thënë qelbet fare. Dhe kështu që edhe Nano po e ke parasysh në 2005-ën, vitin e fundit në sjelljen e tij ishte që ka ardhur koha që ne të largohemi dhe të vi pala tjetër. Pastaj u gjeta ai truku që Ilir Meta doli më vete, sistemi zgjedhor që i tillë që të favorizonte domethënë me koalicionet dhe Partia Demokratike fitoi pushtetin, por jo shumicën e votave të shqiptarëve, sepse Partia Socialiste prap ishte përpara me 100.000 vota. Por sistemi, duke qenë mazhoritar, ta jepte fitoren lokale. Në kuptimin që po fiton, nuk ka rëndësi se sa vota kanë në totalin e vendit, por ishte ballafaqimi drejt për drejt i kandidatëve me njëri tjetrin dhe aty mbyllej sapi. Kështu që Partia Demokratike në këtë aspekt fitoi sepse LSI-ja tërheqi shumë vota nga Partia Socialiste dhe nuk u bë mundur që në zona të caktuara kandidatët të merrin gjithë votat e majta në favorin e tyre, fitoi Partia Demokratike. Sot jemi në një realitet që Berisha i ka të gjithë këto elementë që ne përmendëm kundër. E para nuk ka bërë asnjë ndryshim, dhe nuk po bën asnjë përpjekje për të përmirësuar imazhin e vetes. E dyta, nuk i ka më kartat morale, se pa një kartë morale ti s'ke besim, do të thënë thyen besimin e votuesit dhe publikut, sepse tashmë dihet që është i akuzuar, është në gjykim për korrupsion, është i akuzuar për çështje të tjera, ka çështje të tjera të hapura në hetimin e spakut, është non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, vazhdon me kokorsi të mbajtë njëjtin ekip të vjetër besnikësh dhe e bëri dhe më keq sepse me listat e mbyllura buri fanatikët. Qytetarë shqiptarë kuptojnë të paaftët. Fanatikët të paaftët, shiko, të paaftët janë fanatikë, se mendje hapurit nuk janë fanatikë, nuk shkojnë. Dhe në këto kushte ku është riprodhon veten në mënyrë veten e momentin më të keq ka pasur, e momenteve më të këqija që ka pasur Berisha në të shkuarën e tij politike. Pra, nuk riprodhon dot as veten e momenteve pozitive që ka pasur në të shkuarën, por riprodhon veten
në momente më të këqija të tij në të shkurrën e tij. Po degradon çdo. Po pikërisht po e çon Partinë Demokratike në degradim dhe ne e kuptojmë që dalim tek ajo që i bën pyetje vetes në fillim, pse ndodh që Berisha nuk ndryshon, sepse nëse demokratët ose mbështetësit e tij, kur themi demokratët, duket sikur këta janë njerëzit më të paqësor, më të eliminuarit, më konservatorë e tjera. Në fakt, ata që kanë ngelur pas Berishës atje ne quajmë demokrat për t'i cilësuar, por realisht për mua nuk janë demokrat. Demokrat është ai që pranon ndryshimin, pranon të ndryshmin, nuk ka urrëtie brenda vetes, nuk është fanatik, vë sistemin e arsyes në punë dhe jo të punoj trurit tim i lidhur si avatar me trurin e kryetarit, dhe çdo gjë që thotë kryetari është e padiskutueshme. Ja, me mbylla dhe kur bëjmë pyetjen pse Berisha nuk ndryshon, sepse nëse demokratët duan që të vinë në pushtet Partia Demokratike dhe ta qeverisë vendin për ta bërë atë më mirë, këtë duan edhe të djathtët janë për te Partisë Demokratike, sepse janë më shumë se Partia Demokratike, këtë duan dhe elektorati gri, ai që është i mërzitur me Edi Ramën. Sali Berisha nuk do këtë. Sali Berisha është në krye të Partisë Demokratike për të mbrojtur radh parë veten e tij, familjen e tij, nga do thoni ju do ta mbrojnë, nga drejtësia, të cilën e kanë në shtëpi për të mbrojtur pasuritë, për të bërë për privilegjet dhe shtyta shtym. Dhe po e merr këtë Parti Demokratike, këtë parti po e merr në qafë dhe do vi dita që do tretet bashkë me Saliun. Megjithatë, këtë parti po e merr në qafë përderisa këtë parti e ka drejtuar Sali Berisha prej 90-s, fundi 90-s, dhjetori. E deri më sot tregoj që kjo parti ka qenë marrë me qafë që kur është formuar si parti, ose e formuar më saktë si parti. Pa ajo shpreha që Foshnja lindi i vdekur, kush e ka thënë, Kasem Trebeshina apo Kasemi ka thënë? Kemi tingu këtu ke. Unë s'kam qenë. Që në atë, kjo është një shprehje që ka qëndruar. Do të thënë, mund të jesh të rjetën politik dhe ti të mos mbash mend për asgjë. Dhe mund të mos jesh fare në politik, po një shprehje, një akt, një veprim të fundë përjetësi. Edhe në presidencë, edhe në... Po jam në mik të ndjeri në amikoti, për çaj mbajmë mënd? Mbajmë mënd për shprehjen e fashme që ne veriorët tha, posta qelloj me plumë, tha nuk zbresim nga kali. Kështu që, se edhe ti veriori po dhe ti se kemi provuar të ja i për shkalit politik. Qaj kokën. Unë s'ka pranu kur me hynë në grupime politike. Pa mirë mëse, kjo thët veriorët, po jemi në lebri, do me thënë. Unë se ta që ju thoni veriorët. Po jemi në lebrit më keqë, se ma nuk jemi. Ju doni ato buzë kështu për zgjoni. Landi, dhe më thonë, jam dakord dhe gjithë kjo situatë që kemi në sot është sepse pluralizmi në Shqipëri nuk lindi në mënyrë organike, po u emrua. Dhe pasojët janë këto që jemi sot. Por kanë kalu 35 vjetë Landi, edhe ti që flet, edhe unë që po flas me ju këtu, gjithë në që flasim, që japim mend për demokracinë, përse 35 vjetë nuk lindi dot një forcë politike? Një forcë politike reale, ajo që thuti me njerëz me vizion, me njerëz që kanë, sepse kemi arrit në një kënet tash. Që po sillemi në një kënet, në një rrënd vicioz dhe as kërkush nuk i jep drejtim se si do dali nga kjo gjendje politika shqiptare. As këto grupimet e reja që janë me Lapaj, me atë Agrosheja, me kujtën, nuk prodhojnë sepse edhe këto janë modelit vjetrës, mendimin tim. Tash, është shoqëria jone pa aftë. Jemi net pa përgatitur për zhvillime demokratike? Unë nuk mendoj se shoqëria e pa aftë, di pse? Jo se shoqëritë ndonjëherë nuk kanë bërë thagma në histori, në historinë botërore. Ne themi kombe dhe shtete më të qytetëruara, më të civilizuara nga ne. Por sepse po ta vësh re, shoqëria shqiptare, pra votuesit shqiptar, për mua kanë votuar gjithmonë drejt. Kanë bërë gjithmonë zgjedhjen e dur me votim. Pavarësisht se pala që ka humbur, ka filluar ka akuzuar që s'ka popull, s'ka ashtu e bën gabime të tjera. Ja, kjo është klasa politike. Dhe klasa politike duket që është një, sepse ajo që thua ti në Zanafill, këtu nuk u krijuar në mënyrë organike pluralizmi. Këtu pluralizmi ishte i kontrolluar. Këtu e kontrolloi Ramizalia, e menaxhoi deri në momentin e fundit me shpresën që të restauronte thjesht regjimin e tij
Dhe nëse do t'i shkonte, do me thënë, të qëndronte, po jo, të ishte e pastër, do me thënë, që ishte me ato bashkimet profesionale, Frontin Demokratik, Rinin e tjera, dhe kjo të ishte një pluralizëm që t'ja shiste perëndimit si pluralizëm real. Perëndimi nuk ka ngri këtë gjë. Amerikanët erdhën në Shqipëri, kemi parasysh ardhje Bekeri ndryshoi gurët e lojës dhe e detyruar në Ramizalin, do të thënë, kjo ardhje Bekeri që vonë, po më parë ju e dini, i keni shkruar te libri juaj, ka ardhje delegacione të ndryshme dhe vetë Kongresi Amerikan ka pas bë reagim engas për Shqipërinë. Ka dërguar një grup këtu. Nuk po e hajshin kimë bëhet. Nuk po e hajshin atë që po bënte Ramizi dhe i kërkuan ai bën të njëjtën gjë por në një formë. Ai bëri prapë të njëjtën gjë por në një formë tjetër, do të thënë duket sikur opozita ishte opozitë, sikur nuk e kishte në kontroll, dhe po në fakt ishte ai që luante të gjithë levat e këtyre pupacëve politik që vendosja. Kështu që kam parasysh më ka treguar një nga këto personalitetet më të larta të vendit një histori një herë, kishte dhënë një pritje Ramizalia me një të huaj që kishte ardhur në ato vite kur Ramizi që president. Edhe kalon i pari Fatosnano, i thot kryetari Partisë Socialiste ish komunist, i partit tonë. Kalon kryetari vjen Sali Berisha, kryetari Partisë Demokratike, i thot kryetari Partisë Demokratike, i partisë më të madhe opozitare, komunist, sekretar partie. Vjen Sabri Godua, partizan, të njëjtë gjë. Vjen Skënder Gjinushi, të njëjtë gjë, ministri i Partisë Punës, vjen Lufter Gjuveli, për cilin nuk diskutohet, kam respekt. Edhe lufteri i njëjtin gjë, pra gjithë kryetarët e partive s'kishte një që të vinte nga klasat, në thonjza reaksionare, të përmbysura nga regjimi komunist. Kjo temë gjatë, ato ishte pa përgatitur. Po normal, s'kishte si të kishte. Dhe në këto kushte, ky është pluralizmi, ky është në një farë mënyrë pluralizmi shqiptar. Tani kur ti mbjell patate, mos pritëm të vjelësh lule shtrydhe. Patate do të dalin, apo jo? Po jam dakord. Megjithatë unë prap them, kjo shoqëri pse nuk prodhon dot Landi, se ne po shkojmë tash Rama do të shkojnë mandat e 4 dhe unë them, pavarësisht nga skandalet që ka kjo qeveri, duket që opozita prap nuk është kërkund. Jo, s'është fare, jo s'është kërkund. Shiko, pyetja juaj është e drejtë, është një pyetje që mua më ka munduar dhe kohët e fundit dhe më duket sikur kam gjetë përgjigjen. E kam gjetë përgjigjen te leximet. Pse shoqëria jonë nuk prodhon dot? Shoqëria jonë erdhi nga ishte një shoqëri monolitare komuniste. Një shoqëri që u përgatitëm në regjimin komunist për 45 vjet. Edhe para komunizmit nuk kemi pas ndaj kulturë demokratike apo pati një lloj tendence disa vite me zogun që të krijonte një shtet modern të orientuar drejt perëndimit e tjera. Të paktën sipas autoritaristë. Po jo, autoritaristë pa diskutim, por plus dhe trashëgimia në pushtimin otoman që gati nuk kishin shtet, ne s'kishim qeveri tonë, s'kishim traditë në qeverisje e tjera. Ne ishim brenda perandorisë osmane, bile periferie perandorisë osmane që prodhonin, do të thënë, individ, të cilët rriteshin, shkolloheshin në perandorinë osmane dhe atje ndihnin karrierat e tyre personale brenda perandorisë osmane, por nuk është se do të thënë identifikoheshin si shqiptar me Shqipërinë për Shqipërinë e tjera. Tani në këto kushte, kur shoqëria jonë ishte një shoqëri që u edukua sipas parimit të modelit të njeriu të ri, këta ishin kur u bë pluralizmi, u ndan, do të thënë, modeli njeriu i ri u ndan në dy pjesë. Një pjesë kaluar nga Partia Socialiste dhe një pjesë e këtij modelit të njeriu të ri kaluar nga Partia Demokratike. Tani çfarë bën, si do të jetë sjellja e tyre? Sjellja e tyre do të jetë në të njëjtën kulturë. Thjesht nëse deri dje idhujtaria që Ramizalia ose Enver Hoxha, sot kemi dy shefat, dy bosat e partive, Sali Berishën dhe Edi Ramën. Edhe akoma e kemi këtë idhujtarinë. Dhe do ta kemi, dhe do vazhdojmë ta kemi, sepse po iku Sali Berisha, ai që do të lërë Sali Berisha këta, atë që do të lërë Sali Berisha, këta që i vënë Berisha dhe mbrapa, do ta shikojnë si totem. Aty do vend të falen, aty do nderojnë, fotografitë e tij do jenë kudo, sepse jemi një popull që jemi kultivuar me këtë. Ajo që më çuditë është se pse po indoktrinohet edhe brezi i ri. Se brezi i ri, ne njohim Sali Berishën kush ka qenë, se e kemi qenë azanafilla, se kemi qenë të rritur në kohën kur Berisha
hyri në politik, po hyri si një njeri që kishte një karrierë për gati 20 vjeçare në apo më shumë, kur është bërë kryetari, antari i Partisë Komuniste Berisha. 68. 68. Një jetë të tërë, domethënë. Sa që jam unë sot, Sali Berisha domethënë ka komunist. Që atë kohë është bërë komunist. Komunist vazhdon akoma, edhe në mentalitet. Mënyra se e bëron politikën konfliktual, autoritar e tjera. Dhe tani ky Breziri nuk e njeh Berishën. Pra, e shikon në mënyrë egzotike sot si njëri të fortë që deli kundër shoqërat, por nuk ja di historinë Sali Berishës, sepse ka lindur në vitet 2000. Në vitet 2000 Sali Berisha kishte bërë gjysmën e karrierës politike. Landi, më fal. Përmendet Brezin e ri. Ke shumë të ri, ke Partia Demokratike që sillen si të vjetër me modelin e Sali Berishës. Prandaj Çfarë si ka mundësi një njeri që ka qenë 5 vjeç, 10 vjeç, 90-ën, të të bëj një pyetje. Të shkoj mas Sali Berishës sot. Të të bëj një pyetje. Ku është shkolluar Kim Jong-un? Ku e ka bërë shkollën? Në Zvicër. Në Zvicër. Edhe diktatorët e tjerë në perëndim janë shkolluar, jetë bjemi shkurt. Tani shkollojnë në Angli, shkollojnë në Francë, edhe këta diktatorët e Afrikës, përgjithsisht si në vendet koloniale që vinë aty, shkollojnë në Amerikë, edhe kthehen në vendet e tyre, çfarë bën? Diktator, vrasës. Atëherë, pse? Sepse po sepse politikën ata e shikojnë si një mjet për të realizuar qëllimet e tyre. Dhe qëllimi i tij kur pushteti bëhet qëllimi vetvete, të gjitha mjetet që të çojnë tek pushteti thotë Machiavelli janë të justifikuara. Kështu që ata justifikojnë veten, jo se janë të justifikuara nëpërmjet mjeteve të tyre, sepse duan të realizojnë qëllimin. Si Sali Berisha sot, për çfarë edhe sundo, anatemo çdo që i del kundër, sepse qëllim të parë ka pushteti, nuk ka pushtetin personal. Pushtetin personal. Po. Se në pushtet nuk vjen më. Ai që të vish në pushtet duhet ndryshosh. Të vish në pushtet duhet të bësh atraktiv, pra të i bësh tërheqës për shumicën e votuesve. Kur shumica e votuesve të refuzojnë, atëherë ti e ke të qartë që e vetmja strategji që ke është, ose që ka Berisha në rastin konkret, është marrja e pushtetit të Partisë Demokratike për të qenë i pari opozitës. Dhe këtë histori bashkë me Ramën këta e kanë mbyllur që në 2008-ën. Në momentin kur bën ndryshimet kushtetuese, të cilat i dhan mundësi që ai që do të fitonte do të merrte të gjithë pushtetet. Se Berisha në atë periudhë ishte në pushtet dhe mendonte që duke bërë ndryshimin e kushtetutës, ndryshoi kodin zgjedhor, i hoqi kompetenca presidentit, i ashtoi kryeministrit, filloi që me drejtsinë, domethënë t'ia reduktonte edhe ato kompetenca, drejtësia ishte tërësisht e varur nga politika. Keni parasysh ishte parlamenti që i zgjidhte antarët e KLG-s, çka ishin këto trupa e gjyqësorit. Dhe dihet që në parlamentin e dominonin forcat politike. Prandaj u lindi nevoja bërjes së një drejtësie të pavarur, e cila do të ishte jashtë kthetrave të politikës. A u bë dot kjo gjë me ndërhyrjen e ndërkombëtarëve të tjera, ende, do të thënë, ka një lloj përpelitje, ka një lloj, le të themi, formimi, një lloj, le të themi, na është bërë diçka në aspektin formal, si pushtet, që ne themi sot që është pushteti i drejtësisë, është identifikuar si pushtet më vete. Se deri dje në letër ishte pushtet, por realisht ka qenë tërësisht i kontrolluar nga politika. Sot paktën me SPAK-un dhe me gjykatën e posaçme mendojmë se kemi një drejtësi, e cila natyrisht ka probleme shumë të mëdha. Publicitet do kthehemi prapë. Mirë që më çove. Ne jemi në fund tash. Pa. Vazhdojmë? Gati? Landi, ju thoni kemi drejtësi. Unë mendoj që reforma në drejtësi ka dështuar. Pse ka dështuar, Landi? Mua nuk më duket që me dënimin e 10 apo 15 apo 20 politikanëve do zgjidhet gjithë problemi i drejtësisë në Shqipëri, kur janë mira dosje qytetarësh që duhet presin 15-16 ditë nga sot për të gjithë problemin e tyre. Tjetra është që vetë SPAK-u që e përmendet ju, unë nuk besoj që drejtësia bëhet me deux mashina, edhe këte keni studiu në Francë, me revolucionin francez u pren kokat, pastaj ku shkum,
Pra, unë nuk besoj në këtë. Çdo gjë është proces, është kulturë, është edukim. Dhe kështu mendoj unë ka bëu gjithë bota edhe perëndimore. Çështja e drejtësisë, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, shikohet sipas parimit ose gjykohet sipas parimit të gotës. Do të thënë gota gjysmë plot, gota gjysmë bosh. Ju e keni parasysh 2 ditë më parë në Itali u bë një referendum i madh ku qeveria italiane kishte iniciativa, donte të merrte iniciativa ligjore për të bërë ndryshime në pushtetin e drejtësisë. Dhe humbi. Populli votoi kundër qeverinë, nuk e la që të fusë duar tek drejtësia, megjithëse të gjithë janë të vetëdijshëm që drejtësia ka shumë probleme në Itali, siç ka edhe në Francë. Sapo jam në fundin jam në faqet e fundit të librit të Sarkozys që ka bërë për burgun. Do të thënë, bëri burg Sarkozy 3 javë, ka nxjerrë një libër, sepse libri në vetvete nuk flet thjesht për përjetimet e Sarkozys, por flet për sistemin e drejtësisë. Dhe në Francë, ti kur lexon Sarkozy, duket sikur e ka shkruar Ilir Meta, Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Kemalia, Lambeko, pra është edhe Iliri po shkruan libër. Po bënda Iliri, bile, unë mendoj që dikush e ka pa cinizëm këtë gjë, ja çoj librin e Sarkozys, Ilirit, Rion Veliajt e gjithë këtyre, sepse realisht do të ndihmoj shumë për të parë edhe veten në raport me të tjerë, me drejtësinë dhe me opinionin, por edhe drejtësinë në raport me pushtetet të tjera. Në mënyrë se si sillen dhe me personalitetet politike. Dhe mua më duket sikur është një problem universal kjo çështje e drejtësisë. Sarkozy thot një gjë të bukur tek libri i tij. Thotë që përgjithsisht të majtët thotë kur jepet një vendim gjykate dhe dënohet një kundërshtar politik, thonë që vendimet e gjykatës nuk gjykohen. Dhe me rastin e François Hollande. E kupton? François Hollande është partizan i kësaj ide, thotë që jo, vendimet e gjykatës ne nuk duhet të gjykojnë, nuk diskutohen. Kjo ndodha me të gjithë, për çuditëra me të gjithë të majtët. Të djathtët natyrisht nuk e kanë zakon që të diskutojnë drejtësinë sepse e kanë pranuar si pushtet. Tani, por tha, në moment që drejtësia, thotë Sarkozy, pranohet si pushtet, ai është një pushtet si gjithë pushtetet e tjera, siç është ekzekutivi, legislativi etj. Dhe për aq kohë sa ne kemi të drejtën si opinion publik, si qytetarë të tjera, të reagojmë dhe të kontestojmë vendimet që marrin 2 pushtete të tjera, patjetër që edhe pushteti i tretë duhet të përfshihet të trajtohet njësoj. Pra duhet ta pranoj që vendimet e tij duhet diskutohen. Vendimet e tij do gjykohen. Ky pushtet duhet të ketë transparencë ndaj qytetarëve dhe ky pushtet nuk duhet të synojë barazin në trajtimin e njerëzve, por drejtësinë në trajtimin e njerëzve. Vim në Shqipëri tani. Ne thash që nuk kishim fare drejtësi. Ne kishim instrumente politike që i përdorte bosi i radhës i pushtetit. Kjo ka qenë realiteti. Sot i përdorin ndërkombëtarët. Tani sot i përdoren ndërkombëtarët. Të them një gjë i lirë, kanë vënë re. Po ka një kontekst të vetë sistemi i drejtësisë në këto vende sot është një pikë pyetje, ka shumë probleme. Po ti e ke parasysh Berlusconin? Po Donald Trumpin? Po. Berlusconi të rrjedhën e tij në konflikt me drejtësinë, duke qenë komunistët po më dënojnë komunizmin. E njëjta retorikë. Po të shikosh përtej Berlusconi tani te sociologët italianë si e trajtojnë drejtësinë. Thonë po Berlusconi ka drejt realisht në kuptimin që i edukaton ata si komunist. Pse? Sepse nëse fëmijët e djallëve kur mbarojnë drejtësinë janë të prirur të bëhen avokat të firmave, kompanive e tjera, të fëmijët e të majtëve që vijnë nga klasa punëtore e tjera, nuk e kanë në traditën e tyre familjare biznesin, dhe ata shkojnë drejt administratës së gjyqësorit. Pra pa e kemi ne këtë djathët majtë Shqipëri realisht? Po ne nuk i kemi këto djathët majtë, po problemi, cili është problemi që kemi ne? Ne kemi problemin e edukimit, ajo që thatë ju, sepse pavarësisht ty të jepet një besim i madh, të jepet edhe rroga shumë të mëdha, të jepet një privilegj. Ti të jep edhe shpresë, sepse vetë qytetar shqiptar, ty që e kalove vetimun, e kalove si e kalove, pranohesh atje si shpresë e qytetarëve shqiptar, ti duhet ta respektosh këtë, të kesh respekt në radhë parë për pritshmëritë që kanë qytetarët shqiptar dhe duhet të jesh shumë korrekt në punën tënde. Nuk duhet ta abuzosh, domethënë. Nëse si qytetar ti mund të kesh zhvese, në momentin që merr atë detyrë ti duhet të zhveshësh veten tënde nga veset. Nuk them se ti nuk do të shkosh në tualet. Nuk them se ti nuk do të dashurosh, nuk them se jeta do të vazhdojë, do të bëhet, por kufizohesh, i ke dhënë të drejtën tënde, e ke pranuar që të kufizohesh. Çdo pozicion publik do të kufizohet. Po sidomos këta se kanë me ligj, këta përgjojnë. Këta duhet përgjojnë, gjithë grupa e tyre përgjojnë. Sot lexova skandal me. Po pra,
me ato të gjë çaj. Po pra, e pata parasysh edhe kur ju referova, pra ke drejt të dashurosh, por jo të abuzosh. Me detyrën. Ora edhe kjo se jemi, domethënë, shikosisht puna. Meshkuj, burra, domethënë, që abuzojnë për shkak të pozicionit të tyre, dhe imponojnë një femre për shkak të pozicionit të tyre, ata nuk janë burra, nuk janë të mbaruar i lirë. As nuk diskutoj. Në pozitjen e punës, në pozicionin që ke, domethënë nëse duhet jesh jashtëzakonisht shumë korrekt. Ka norma etike më? Thoshin të parët anë, thoshin që ajo për prapanicën të bën në çdo pozicion që të jesh, nëse ti do ta kesh mendjen te prapanica. Kështu që shqiptarët kanë një fjalë për këtë gjë, Tupja thotë fjalën se nuk është turp, por ne nuk e themi për etik. Landi, tash po të hym këtu. Në botë ne kemi sot skandal. Kudosh, Epstein që është ka degraduar, është kudo, po unë them ku kemi një degradim të sistemit që nuk e di edhe ku po shkojmë sot, se jemi në prag një lufte që nuk. Po sigur ajo lufta këtë zënë, do e thëmë baza do e thënë e fillimit të kësaj lufte të jetë pikërisht dosja Epstein, ku ajo dosje të jetë përdorur si shantazh ndaj personazheve kryesore të politikës botërore. Kjo është ajo që të them, që duhet që kur pushteti thot Nietzsche është afrodiziaku i madh. Prandaj kur je në pushtet duhet që patjetër të kontrollosh emocionet, të kontrollosh arsyen, të kontrollosh instiktet, të jesh ti të menaxhosh ato dhe jo ato të menaxhojnë ty. Përndryshe pastaj ti bësh peng. Për shembull, rasti i zotrisë që po përdoret, që kanë nxjerr mediat në IKLP-s. IKLP-s ishte? Apo IKLG-s, nuk e di. IKLP-s. Rasti këtij zotri po ruaj pak veten sepse duhet ta ruash, e para njëherë duhet ta bësh normë. Që në marrëdhënie të punës, domethënë, stop, mbyllet Chelsea. E dyta është që friku nuk ke, kur është teknologjia kaq e madhe se duam ne, ndonjëherë frika i ruan vreshtat. Po. Teknologjia është kudo. Ti je i përgjuar, i vëzhguar etj. Ti target sot. Për më tepër që edhe target. Domethënë, këta pastaj janë budollë, janë idiot, çfarë themi. Dhe pastaj bën peng, sepse duhet të dish një gjë që unë jam i bindur për një gjë edhe vëm bas i lirë, që kjo që i ka ndodhur këtij zotërisë nuk është sot për sot. Nuk është brenda një dite. Jo, ajo është tri në kohë dhe pastaj kur është tri në kohë ky ka krijuar, mendoj unë, ka krijuar një lloj besimi tek personazhi që bëhet fjalë dhe ka filluar të hapet. Ta hapet bys, thonë shqiptarët, e kupton edhe kështu që ka rënë brenda dhe pastaj është bërë target i shantazhit që i përdoret nga përmbledhje. Mendon se teknologjia sot po kufizon liritë? Teknologjia, ajo që thotë është, tash ne jemi njerëz, jemi jo mund bitë. Por të gjithë kemi ndjenja, kemi gjona, domthon teknologjia a na ka marrë çik privatësinë? Teknologjia në këtë rast sot telefona që kemi në xhep banomen. Po pra. Po të përmendim një personazh në një emër tani, telefoni këtu në krah mua, kur të hap Facebook-un do më nxjerrë atë personazh. Publik ose politik ose të biznesit e kështu me radhë. Sepse jemi të përgjuar. Ajo na dëgjon dhe vepron. E ke parasysh tek 1984 kur e ka shkruar Orwelli, ne nuk e besonim që ekziston një Big Brother dhe do vinte ai Big Brother do bëjë realitet. Jemi pikërisht. Dhe sot jemi në kushtet e Big Brotherit. Çështja e teknologjisë është si çështja e asaj çimçakizës që luajnë kalamajt, e zgjasin sa duan, domethënë dhe e zgjasin dhe e mbledhin. Ashtu. Edhe puna e teknologjisë sot. Teknologjia edhe i ka zgjeruar liritë e qytetarit. Jetën e ka bërë më të shpejt, më dinamike, më interesante. Informacioni është, nëse ti do të jesh kurioz, domethënë në çdo moment e gjen atë që do. Por nga ana tjetër ka privuar dhe individin, e ka bërë individin që të kurecën të kthej kokën mbrapa, të shikoj lart, anash e tjerë, sepse është i përgjuar në çdo lloj. Patjetër. Kjo është kosto që një lloj frenimi që kostoja e këtij zhvillimi, çdo zhvillim ju e keni parasysh pse u bë revolucioni industrial. Sepse zhvillimi i industrisë në atë kohë solli shumë të mira, por solli disa të këqija që punëtorët i la pa punë dhe ata filluan të sulmonin makineritë e tyre. Faleminderit. Faleminderit.